Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Këçeç i Madh, komunë e Mitrovicës. Kemi ardhur me dorëzu çelësat e shtëpisë të re zotri Naimit. E, e faleminderit. Urzëni. Faleminderit. Tashmë veç jemi në ambientet e brendshme të shtëpisë të re zotri Naim Mustafës, na kaloni me pamje se qysh ka qenë vizita e parë. Na jetojna qëto kushtet nuk i kena të mira, po ma s'keqi jena për një shpi. Pse këto tavani na ka ra, s'kena hiç kështu plluq, edhe që ka terbi kena hi n'ujë. Ujë. Me përjashtim çdo sen i kem prej kushërive, faleminderit veç me kalu. Djalin e kam të operun që edhe fotografin moshën 4 vjeçare nga zemra, tash prap e kem, se valvulën s'e ka mirë. I don kushtet se po merr infeksion. Para tri jave i kena dhon infuzion, pa qefet. Krejt anëtarët na flejna kur vjen dimni qit dhomë. Knej që mon i liresh me kqyr osht krejt vllak, stena veç se ka nis me ra muri, shtir po ky s'mon që 12 vite me punu është prej epilepsie, vet ankoj prej shtypje, prej syve, kjo s'munet me ec i ka tri stenda, Ka sulm. E pengon gjithçka, dej televizori e pengon, se i ka smundjet e veta, që kaq. Kërkush s'punojnë, as ky s'mund punon, ky e merr një pension, tanë jena me ilaçe. Me barna, ma s'tepër me barna. Shtirë boll, po. Ma shtirë jem për një kalem. Vallahi dy vllazni që i ka na nimojn ka pak me mill dhe dru tjera qat punojn pak vet që çdokush bon rahmet si për bajrama si për naj ilaçe kur jena smut se me këto pe shihni edhe vet harqi shtrejt krejt pa punu shtirë. Shtrejt si jem Kjo shpi osht qe 70 vite e marume. Dej vjehrra e ka gjetë marune, shumë e dobët. Era i vjen katastrofë, krejt senet që i la myk janë. Lere shmoni me hi me kqyr, një gotë që te nxirri, aja gotë i vjen i pa myk. Shtirë po, Allah, qa me ba, s'ki qa bën. Nuk mundë me ja plotësu, këto që operu, operu përmes shoqatave, kena qu në Itali, unë e kum qu, i falenderoj shumë, ata për fëmijët tonë, pik dimnit punojshin për me na nimu neve, shumë i falenderoj, operimi i parë ka qenë me sukses, tash prap një valvul i rridh gjak, ka thonë apet Me vazhdu qishtu duhet apet. Mi përsërit. E don kushtet, e don dhomën, e don pastërtinë, se merr infeksion në gjoks menjëherë. Po kushtet na s'i kemi. Kështu që ka problem çdo tri javë bllokohet në fyt, bllokohet në gjoks. Shtirë. Kjo ratë s'mun ec veç për krahi, një çantë ilaçe. Një familje me flejt qitu shumë shtirë. Veç aja që e përjeton. Ky qishtu ka pej epilepsie koqitet natën, po vaki duhet me ru ton natën e rruga i farë ngrihet krejt. Hiç s'e din kur çohet s'din sen. Ma shumë ti kam nevojë për një shpi. Për tjerat e kisha bo kabull me kryp, veç me pas me ma pas djalin një dhomë. Edhe vet shtirë me me flejt qit dhomë. Boll janë munu do kusheri pak me do lamina dobte, veç sa me kalu, po kurgjo, kur të bje shi krejt pika na nalet edhe rryma, e qet siguresa, hin tona anët, lagen tepijat. Shtirë së e katërta vjet o qishtu që na hin neve uji. Sivjet jena pa qef thuje krejt antarët e familjes, që një muj veç me barna jem. Të ftoft, të nxehtë, të ftoft. Po ishalla Zoti na nimon, qa me bo? Jo kisha lut shumë. More veç dy dhoma me kon aty që s'um hin shiu, vllauga, që e di njeri që i ka, unë me qato isha kon të knaqt. Se shumë shtirë në vllaugë me nejt. Ma shumti po m'pengon edhe djali, e kena të vetmin djal që sa vite, e me pa tu hiq, ma shtirë s'ke shku me shku. Ne, ma ndryshe tash, ku jeni konë, ku jeni? Jemi konë në shpinë e vjetër, tash jemi në shpinë e re, faleminderit tërë popullatës që kanë dhuruar të gjitha ato të veta që kanë pas mundësi, dhe ju falenderoj edhe juve, edhe më tepër Halim Tati që u ndërmarrë me këto, që po mirret me këto të mirat e popullit dhe më së pari duhet të qenë shëndosh e mirë, e ishalla jenë shëndosh e mirë edhe ata. Faleminderit edhe juve edhe gjithë atyne që kanë urdhëruar çdo. Ju falenderoj shumë. S'pari e falenderoj shoqatën e Jetimat Ballkanit. Jetimat. Falenderoj shumë Halil Kastratin, krejt kush keni marrë pjesë një cent që e keni qitë, ju falenderoj shumë. Ndërsa porosia për donator që shkon, Zoti shpërbleft me gjitha të mirat, se na ka ndryshu jetën 100%. Shumë e ka ma letë, se nuk um hin uji, vllaga, s'nardhëm, Atje kena pas shumë shtirë. Bile këtë ku është shumë shtirë për neve. Shumë ju falenderoj për krejt qa keni bo. Mirë është shumë, shpia ma shumë mirë shumë. Ma mirë s'ka ku qysh me shku. Djali, një djali ka mirë shumë. Ai mezi s'po pret me hi. Mezi s'po pret se dhomën e ka krejt lagështi vllaugë. Kështu që shumë ju falenderoj Zoti ishalla ju shpërblen me gjitha të mirat. Amin. Me të mira. Na pra listën e donatorëve për ndërtimin e kësaj shtëpie do ta bëjmë publike në rrjetet tona sociale. Na po e lëna me pamjet e shtëpisë të re këtu. Ba mirë Zoti ju shpërbleft. Vetë ne për hajr. E faleminderit. Inshallah e gëzoni. Edhe inshallah trashëgoni. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju. Faleminderit shumë. Faleminderit.